Ky është një proces i dhunuar, zgjedhor sot në Dibër nga alianca e qeverisë me Krimin. E them këtë sepse e tillë nisi procesi që në mënyrën e emërimit apo vendosjes kandidatit, gjë që e di gjithë Dibra, e ka marrë vesh dhe gjithë Shqipëria, gjë që e din gjithë Dibranët dhe gjë që do të tregojnë Dibranët me votën e tyre. Një proces i cili përfshiu kriminal që nga dita e parë e hapjes fushatës elektorale. Një proces që përfshiu paratë e Krimit dhe drogës për të shtrembuar vullnetin e qytetarëve Dibran. Një proces ku policia në vend të ishte në mbështetje të fushatës elektorale, në mbarvajtje të fushatës elektorale, ishte në mbështetje të skemës së mirë organizuar kriminale për blerjen e votave. Ka disa raste të denoncuara nga Partia Demokratike ku policia ka qenë pjesë e mbështetjes së blerjes së votës. Raste të cilat i kemi denoncuar sot, i kemi denoncuar në ditët e mëparshme, por i kemi kallëzuar dhe penalisht në datën 1 shtator dhe pritet filloj hetimi. Ajo që është e rëndësishme sot në Dibër dhe risia e gjithë këtij procesi është që qytetarët Dibran, të majtë dhe të djathtë, u bashkuan me opozitën, u bashkuan me kandidatin e opozitës për t'i thënë jo dhe për t'i dhënë një mesazh shumë të qartë aleancës së qeverisë dhe Krimit, për t'i dhënë një mesazh shumë të qartë parave të korrupsionit dhe të drogës. Vullnetin e qytetarëve shqiptar nuk mund ta shtrembrojë Krimi. Vullnetin e qytetarëve shqiptar nuk mund ta shtrembrojnë parat e drogës. Dhe ky është një mesazh që qytetarët e Dibrës e japin jo vetëm për Dibrën. Qytetarët e Dibrës këtë mesazh e japin për gjithë Shqipërinë. Dhe kjo është risia e këtij procesi. Ndaj ne presim me optimizëm shpalljen e rezultatit, numrimin e votave dhe shpalljen e rezultatit dhe fitoren bindëse të Sherveddin Shehut si kryetari i arshëm i Bashkisë Dibër.